50 de rolim sërish së bashku me këtë tre testere do t'jemi në vijim si mesodim në gramatikës e gjuhës gjermane për nivelin A1-2. Fillimisht do t'ju përshëndesim se vini sërish në serin tuaj të revilkom në cokë këtë ihë nojen zerje. Dhe më pas do t'kallojmë të këtë tre testere. Kryer adhe saj është pikërisht këtë term i gramatikës e gjuhës gjermane e dëgjoj. Imperativ, informel. Tërë jemi me le të themi kapitullin e imperativ. Imperativ kemi thënë, pra është pikërisht emri që përdoret në gramatikën e gjuhës gjermane për urdhërore. Është një emër i gjuhës gjermane që i përket gjinisë mbashkullore gramatikore de imperativ, do ta bëj shumësin me një shtesë njësi di imperative. Dhe përbën një nga mënyrat e foljes në gjuhën gjermane. Mënyrat e foljes janë tre: mënyra dëftore, mënyra urdhërore dhe mënyra lidhore. Mënyra dëftore i mi marur gjere gjatë, kur kemi folur për kohën e tashme, për kohën, më thënë prezenc, për kohën e pakryer, imperfect, ose preteritum. Dhe kemi folur gjithashtu, kemi hyrë edhe në, le të themi, trajtesa që flasin edhe për kohën e kryer, pra perfect. Dhe kemi marrë diçka dhe në lidhje me imperativ, pra mënyrën urdhërore. Kryesisht kemi folur për imperativin e trajtës formel, pra zyrtare. Dhe kemi folur diçka në lidhje me mënyrën lidhore, kur kemi bërë fjalë për folën gjysmë ndimëse mështën. Kemi thënë i përket mënyrës lidhore në kohën e pakryer të foljes mëgen pëlqej. Dhe këtu do t'jemi konkretisht me këtë le të themi term me mënyrën urdhërore. Por do të flasim për një tjetër trajt të mënyrës lidhore, të mënyrës urdhërore, dhe është pikërisht informel, pra trajta informale. Në fakt ky emër, domethënë, është i vazhduar në gjuhën shqipe do ta përkthejmë jo zyrtare, pra trajta jo zyrtare ose familjare. Pra kur i drejtohemi tjetrit në mënyrë jo zyrtare, pra i drejtohemi në mënyrë familjare. Dhe do të vijojmë më tutje pikërisht në lidhje me këtë trajtesë së pari me këtë çështje. Informela imperativ singular. Pra do të jemi me urdhërorën jo formale apo jo zyrtare apo familjare. Jemi konkretisht me njësin singular. Dhe së pari do të bëjmë fjalë për këtë çështje. Shikojmë pra. Do të bëjmë fjalë pikërisht për gjermanisht do të lexohet kështu. Formen ohne Endung. Pra, zgjedhime pa mbaresa. Zgjedhime pa mbaresa. A dhe ndoshta këtu shkon më për shtatë të themi trajta pa mbaresa e urdhërorës të numët njëz. Dhe konkretisht në është bërë me dje se në të trajtë si që vjen në orientime dhe në gjuhën gjermane. Im informellen Imperativ unterscheidet man eine Singularform und eine Pluralform. Dot pra në urdhërorën jo zyrtare, pra familjare, unterscheidet man. Kemi këtu foljen unterscheiden, cila është një folje rregullt, por kemi thënë duke qenë se tema e saj mbaron me shkronjën D, do të marr para mbaresës së rregullt zanorën E pikërisht në vetën e dytë dhe të tretë numrit njëzë dhe në vetën e dytë të numrit shumës dhe konkretisht këtu unë të shajtët man, man këtu është krye fjala, këj për emri pacaktuar që është ekvivalent i bazë bleshëm me për emri vetor ea. Për këtë rast do të zgjedhohet në kohën e tashme unë të shajtën, folja unë të shajtën do të zgjedhohet në unë të shajtët, unë të shajtët dhe unë të shajtën do thot dalon dhe konkretisht këtu pra i bje që kuptimi të jetë deri më tani në urdhërorën familjare apo zyrtare, personi dallon ai në singula form, një trajt të njësit, apo një form të njësit, und ai në plural form, dhe një form të shumësit, pra një trajt të shumësit. Pra do të bëhet dallim mes këtyre dy trajtave. Po konkretisht çfarë nuk kuptohet me këtë çështje, do të sqarohet në orientimin e vijim, në cilin vjen pikërisht Die Singularform wird aus der Verbform der zweite Person Singularpräsens gebildet. Das hat
3 të njësit, apo forma njësit, vjet, jemi këtu me foljen vedën, kemi thonë folja vedën, nëse vjen me një foljen djekse, dhe për të parë foljen djekse, duhet të shohim në fundin e fjalisë. Ja, ku është edhe foljen djekse, ka ardhur me një foljen djekse në pjesorën e saj. Këtë rast, folja vedën do të formoj pësorën e kësaj foljen djekse, pra vjet ke bildet, do të themi ndërtohet. Trajta e njësit do të ndërtohet aus të verbform der zweiten Person Singular Präsens. Do të ndërtohet thot nga, aus këtë thot nga, është një parafjale rastës dhanore. E shikojmë tu se si këta emër, verbform, një emër i gjinis femërore. Emri rënësor është emri di form. Dhe ka marrë edhe tjetër emër për para, si ndajshtes, apo si parashtes, veja form dhe thot trajta e foljes, apo zgjedhimi i foljes. Dhe shikojmë këtu se si është bërë në rasën dhënore, pikërisht këj emër për shkak të parashtesës aus, pra realisht kjo ka është spikatur fakti që është bërë në rasën dhënore këj emër, tek kë njëja e shquar e dhënore për këtë emër të gjinis femërore, në trajtën e shquar që është pikërisht njëja dea. Pra që do të thotë dhejmë këtu, do të thotë që trajta e njësit ndërtohet nga dea vejat form, dea zvajtën person zingula presence. Nga zgjedhimi i foljes, ose nga trajta foljore, dea, këtu dea tani do të bashkohet me pikërisht dhe cemi me është një përcaktor, i cili do t'i përcaktohet, do më thënë, në kësaj fjale të më pashme, trajta foljore e. Pra, kjo është përcaktori, dhe përcaktori në të rast është emri Pezon, dhe do të lidhet përmes gjinores, dhe gjinore, këtu është spikatur, rasa gjinore, e këti jemi të gjinis femërore, në njës në trajta në shquar, është spikatur tek njëja dea, pra do të thot me trajta në foljore të, zvajtën Pezon të personit të dytë. Pra, është ky emër një emër gjinis femërore që në numrin njëjës në trajtën e shquar në rasën gjinore merr pikërisht në njëjën e shquar dea, dhe në fakt vlen për këtë rast që kjo njëjë do të jetë edhe për dhanoren e këtij emri. Der pra thot u bë qartë orientimi se si trajta e njësit ndërtohet nga trajta foljore e vetës së dytë të numrit njëjës të kohës së tashme. Pra edhe njëherë, trajta e njësit, pikërisht jemi me urdhërorën, pra trajta e njësit të urdhërorës, ndërtohet nga trajta foljore e vetës së dytë numri njëjës të pikërisht të shumë e rëndësishme të theksohet ky fakt të kohës së tashme. Dhe vijon më tutje, një tjetër orientim i rëndësishëm në lidhje me rastin e parë të urdhërorës të njësit, të trajtës pa mbares. Dhe gjëmë, orientimi rast do tjetë ky. Das Personalpronomen und die Personalendung, es die lässt man weg. Bei Verben, deren Stamm auf s, sz, z oder x endet, wird nur das t weggelassen. Der thot, së pari, çfarë do ndodhë? Pra, do të marrim pikërisht thamë trajtën foljore, apo zgjedhimin e vetës së dytë, numri njëjës të kohës së tashme, dhe thot das personal pronomen, und die personal endung, pra edhe për emri vetor, por edhe personal endung, do me thënë mbaresa vetore e foljes, të cilën dëshirojmë ta e themi transformojmë, ta sjellim në trajtën e urdhërorës, lest man veg. Jemi këtu me foljen veg lassen. Veg lassen. Një folje me parashtesën dashme dhe shikojmë se çfarë ka ndodhur. Pra, ka ardhur pjesa rënësore kësaj folje dhe është zgjedhur në pozicionin e dytë të fjalisë, ose parashtesa ndashme ka shkuar në fundin e fjalisë. Dhe veg lassen do thotë lihet jashtë apo lihet tutje. Që do të thotë pra largohet. Pikërisht dim pra që për folje të rregullta zgjedhimi i tyre në vetën e dytë, numri njëjës në kohën e tashme, do të bëj që këto folje të marrin pikërisht mbaresën st, st. Dhe këtu po na thotë që
do të lihet jashkur të formohet urdhëroria edhe për emrin vetor du, por do të lihet jashtë, pra do të le të themi do të largohet edhe mbaresa st e foljes, konkretisht e foljes që është zgjedhur në vetën e dytë në numrin 1-s në kohën e tashme. Dhe fillon më tutje me një tjetër sqarim shumë interesant dhe të rëndësishëm. By the Avon, thot kemi një rast specifik të veçantë te foljet, by the Avon, te foljet, kemi këtu parafjallën by, është një parafjallë rastës dhanore, e bën emrin që vjen në pasaj të rastës dhanore. Po konkretisht në rastën dhanore, përveç se emrat të numër shumës, jemi këtu me një emrat të numër shumës, das the app, di the app, rastë dhanore, emrat të numër shumës, do të krahas njëjës që do të marrin nëse do të vinë pra në trajtën e emrave me njëje, do të marrin edhe një mbares në fundin e vetë emrit nëse nuk e ka një të tjilë. Për shembul, kjo emrë vjebën e ka një në, prandaj nuk ka nevoj të marrin në tjetër, por mba mjaftohet me në e ti të shumësi. Pra, konkretisht do të baj vjebën të folje, dhejën, shikojmë këtu shumë interesante për emrë lidhor i përfaqësuar përmes njëjes së shquar, në këtë rast pra derën shtam auf endet, derën shtam auf, këto shkronja ode kjo shkronjë endet, pra këtu kemi pikërisht foljen enden që do të marrë dhe para fjallin auf, mbarojnë në, ne në Shqipë themin fakt mbarojnë me, mbarojnë pra këto folje me së, pra mbaresa tyre do tjetë së. Po e kujtë mbaresa e temave të cilave. Shikojmë këtu, premri lidhor, përsa i përket rastit kur themi temat e të cilave për gjinorën, pikërisht emrave të numrit shumës, në rastin gjinore, kur të formojmë premri lidhor, pra që thamë premri lidhor do të ketë parasysh dy çështje e para, do t'i përgjigjet, do më thënë, në rastin e numrit njëjës gjinis dhe në rastin e numrit shumës numrit emrit. Në këtë rast i është përgjigjur së pari numrit shumës, pra ka përfaqësuar një numër shumës. Dhe së dyti i është përgjigjur edhe lakimit në cilin vjen, dhe këtu shikojmë që vjen konkretisht në gjinore, derën shtam, pra tema e të cilave, pra folje, tema e të cilave folje, pra e këtyre foljeve. Dhe shikojmë se si një përemër lidhor, kur vjen në lakimin që i përket rastës gjinore, do të marë jo vetëm njën e gjinores të emrave të numrit shumës dhea, por do të marë edhe një en, dhehen, dhe kjo është dalimi mes gjinores të emrave të numrit njëjës të gjinis femërore dhe gjinores të emrave të numrit shumës. Pra kujdes, mon gjinorja e premër lidhorë emrave të numër shumës, pra që do të përfajsojnë apo do të të themi pareqesin o ndoshta përfajsojnë është akoma më e qëlluar si fjalë, premrat lidhorë të cilat do të përfajsojnë emrat të numër shumës dhe që do të vinë në fjali në rasën dhanore, në fakt në rasën gjinore, jemi këtu, në rasën gjinore do t'jenë pikërisht të kësaj trajtë, përveç njës dhe që është njëja e shquar e gjinores për emrat e numrit shumës, do të marrin edhe një N. Ndoshta në këtë trajt do të bëhet dalimi dhe do të spikatet dalimi mes gjinores emrave të numrit njëjës dhe gjinores të emrave të numrit shumës. Pra, këtu do tjetë përkëthimi të foljet derën shtan, pra tema e të cilave shtan, është një emër i gjuhës gjermane e ka kuptimin në temë, është një emër i gjinis mashkullor gramatikor, de shtam, di shtemë, dhe në aspektin gramatikor do ta përkthejmë temën e në gjuhën shqipe përndryshe nga kuptimet bazë të kësaj fjale është origjin, është fjala trung, do janë në kuptimet bazë ndoshta të kësaj fjale, dhe në aspektin gramatikor do ta përkthejmë temë. Pra edhe njëherë thotë foljet, tema e të cilave, pra tema e këtyre foljeve, auf S, S, Z, Z, oda X, endet, tema të cilave mbaron, pra, ne thamë fjallë për fjallë nësë të të përkëthenim, do t'ishtë mbaron në, kujdes, pra, në gjuhë gjema do t'vi në këtë trajt, folja enden, kur të
këtë nevoj për parafjallën auf, baron në. Ma në Shqip du të apërthejmë baron me së, pra tema. Kur flasim për temën e foljes, kemi parasysh tema është ajo që mbetet pasi largojmë prej saj, le të themi, n, nëse ka një të tillë, pra pikërisht baresën n të paskajorës, por nëse nuk ka e para nës, do të largojmë vetëm nën. Dhe ajo që mbetet është tema. Dhe thotë, nëse shkronjë e fundit e kësaj teme, ka si shkronjë fundore të saj, pra, ose është kjo shkronjë e fundit. Konkretisht kemi dy lojt e sës, ose së, pra, qofte dhe dy sët bashkë, por qofte dhe një sët e vetme, ose sc, pra, është kjo sëja speciale, që është në këtë tajten e bës, që zbret poshtë, paksa si b, pra në gjanë, paksa në gjason, paksa si b e madhe, por që zbret poshtë dhe nuk lidhet, ose ka c dhe x. Mund t'i bajmë mënd fare mirë këto shkronja, sepse kanë, le themi, një gjashmëri, për shembull, c dhe x janë dy shkronjët e fundit, dhe s-ja dhe sc janë dy shkronjët të ngjashme. Pra, nëse këto katë shkronja janë shkronja të cilat përbëjmë pikërisht mbaresën fundore të temës së një folje, atëherë çfarë do ndodhë? Vjet dhe gelasën, tu jemi sërish të shikojmë me një pjesore, prandaj folja vjetën do të formojë sërish pësorën e kësaj folje ndjekse. Pra, lihen, vjet dhe gelasën, do të themi lihen, lihet, në këtë rast, lihet, nuë, das, te. Do të lihet, do më thënë, vetëm tëja. Pra, do të themi, do të largohet, me kuptimin dhe glasën, do të lihet, do të largohet, pra, do të thjeshtohet, nuk do të jetë në fjalë, pikërisht vetëm tëja. Pra, nuk do të largohet sëja dhe tëja, por do të largohet vetëm tëja. Si që dim në këto raste, do të mjaftohet në fakt edhe zgjedhimi i foljes në vetën e dytë, numër njëjes në kohën e tashme. I foljeve që kanë mbarjes fundore një nga këto katër shkronja, do të mjaftohet në fakt vetëm me tën. Do të mjaftohet vetëm me tën dhe sën, le të themi, nuk do të marë për shkak se gjendet, le të themi, në fundin mbarjes fundore, fundin e temës mbarjes fundore saj një nga këto shkronja. Pra, automatikisht i bie që këtu do të mbetet folja me sën të cilën e ka vetë tema, pra, tëja do të bjerë, por nuk do të bjerë sëja që e ka vetë tema, në rasin e sëtit e njëta, do të bjerë tëja, por jo e sëti që e ka vetë tema, dhe e po këshua dhe në rasin e sëtit dhe të x-it, do të mbeten, pra, le të themi, komplet tema e kësaj folje pa marë asë një mbares, pra do të mbetet në këtë ras, pra jashtë kësaj teme, do të mbetet, apo le temi jashtë kësaj trajte të formimit të urdërores të numërit njës, do të mbetet vetëm mbaresat të. Dhe dhe thamë që me ilustrimet do të bëhet çështja edhe me qartë, dhe orientimi fundit në lidhje me këtë çështje të parë, që ka të bëjmë me urdëronën e numërit njërjes, edhe gjë. Im singular hat der informelle imperativ also meist keine Endung. Im singular, pra thot në njërjes, pra urdërorja e numërit njërjes, dhe në kuptohet në urdërorja e numërit njërjes, pikërisht urdërorja e përemrit, pra që përftohet nga përemrit du, pra kur i drejtohemi personit në trajtën familjare, pra kur i drejtohemi për shembull një personi, ti, pra do t'i themi bëj diçka, shko, hajde, që të themi në krahun tjetër të saj gjendet trajta e mirësjelljes, shkoni, hajdeni. Pra bëhet fjalë këtu për njëjësin e urdhërorës. Im singular thot në njëjës hat der informelle imperativ also meist keine Endung. Shikojmë që folja habën është një folje që nuk ka folje ndjekse, shikojmë pra në fundin e fjalës nuk ka folje ndjekse, pra ka ardhur me kuptimin e saj të pavarur, apo le të themi me kuptimin e saj bazë, që do të thotë do të jetë një folje kryesore në këtë rast, dhe ka kuptimin në njëjës hat der informelle imperativ, këtu është kryefjala imperativ, pra kush është ai që ka urdhërorja informelle. Ja, informele imperativ ka urdhërorja jo formale, jo zyrtare apo familjare.
Shikojmë këtu, pra, është kryemër, kryefjalë, është një emër i gjinisë maskullore gramatikore, dhe si kryefjalë, pra është në rasën emërore, do të marë pikërisht nyjen e shquar dea. Shikojmë se si bjemë që e përcaktohet një emërit të gjinisë maskullore gramatikore, trajtëm e shquar në numërin njëjës në pikërisht rasën emërore, do të marë baresën e. Pra, trajta kohën të forë, bjemërit, do të marë baresën e. Pra thot në njëjës, imperativi apo urdhëroria jo formale, jo zyrtare, apo familjare, ka alëco kësisoj, pra si që shpjegua dhe mësipër, majst zakonisht, kryesisht në qëntën e rasteve, kajnë endung, pra automatikisht këtu ka, në kajnë do të bëhet, nuk ka endung, nuk ka mbares. Pra do të mbetet çështja me temën e foljes, dhe nuk do të marë mbares. Për të vjuar pasaj trajt e pambares të urdhërorës të numrit njëjës me shembuj konkret, thamë për mes shembujve do të ilustrohet edhe rregulli që morëm sipër. Shembulli i parë thot du machst, viel Sport. Shikojmë çfarë ka ndodhur këtu. Fjalia e rregullt për sa i përket fjalisë dëftore që do të na ndihmojnë për të nxjerrë urdhërorën e kësaj fjalie do të jetë du, pra është pikërisht kryefjala për emrin vetor vetë së dytë numri njëjës. Pastaj është folja machen që do të zgjedhohet për këtë për emër në kohën e tashme, pra në veten e dytë të numri njëjës koha e tashme, dhe është pikërisht machst. Pse e ka sjellë në klapa? Ka sjellë në klapa për të na kërkuar vëmendje. Shikojmë se këtu do të kemi të bëjmë pikërisht me këto dy gjëra që janë mes klapave. Dhe vion fjalia fil sport, dhe tani më nga kjo fjali do të formojmë urdhërorën. Çfarë do të bëjmë? Imperativ, der imperativ, urdhërorja, pra e njësit. Një personi i cili le të themi është person që bën shumë sport, apo ne duam të themi që të bëj shumë sport, do ta formojmë urdhërorën pikërisht nga du machst. Du machst. Çfarë do të bëjmë? Së pari do të lëm jashtë pikërisht të përemri, përemrin du, nuk na duhet, dhe automatikisht do të fillojmë fjalin me mach, machst, pra do të fillojmë fjalin me machst, sepse du e lam jashtë, dhe këtu i bje që do të filloj fjalia pra me machst, fil, sport, tjeshtë për ilustrim, sepse do të shikojmë që edhe së tëja do të bjerë, dhe këtu në këtë rast çfarë do të bëjmë gjë e parë që do të bëjmë mëja do të shkruhet me të madhe, pse? Sepse ka filluar fjalia me këtë fjalë, pastaj do të lëmë jashtë edhe prapa shtesën, në fakt mbaresën, në rastin foljeve, mbaresën st, mbaresën st, dhe deri këtu kemi mach, mach, dhe pjesa tjetër e fjalit do të mbetet si kurse është fil sport, dhe së fundi pika do të bjerë dhe do të vendoset pikëshuditja, dhe e kemi formuar kështu trajtën urdhërore, mach, fil, sport, pra bëj shumë sport, bëj shumë sport, është urdhëroria e numrit njëjës. Në rastin e fjalis tjetër, du gest oft spazieren, ti shkon shpesh të shëtisësh, se del për shëtitje, qikam se si është formuar njëjët si kurse në rastin e parë këtu urdhëroria, pra kemi lënë jashtë du, kemi ardhur tek gëja, e kemi bërë më të madhe, ge, sa e kemi lënë edhe mbaresën stë jashtë, dhe kemi sjell pjesën tjetër të gjymtyrëve të fjalisë dhe pikën e kemi zëvendësuar me pikë çuditëse dhe e kemi formuar kështu urdhëroren ge oft spazieren, shko të shëtisësh shpesh ose din shpesh për shëtitje. Dhe njëta vlen pastaj edhe me foljen tjetër putz. Putzën, në fakt, në trajtë e paskajores, du putzt. Tu, në fakt, kemi një rast interesant që e kemi cekur më herët, rastin kur folja ka në temën e saj, pikërisht një nga katër zanore që i përmëndëm, pra ose S, S, pra, ose S, C, ose C, pra Z-ja, ose X. Të rast qëfar do të bëjmë? Të rast vetë folja, në kohën e tashme, në vetën e dytë numri njëjës, do të mjaftohet këtu
me c-n fundore, simbares, dhe temës, dhe nuk do të marë së, s-n e mbaresës, së të të regull të kësaj vete. Pra, vetë zgjedhimi do të jetë putst, putst, dhe jo putst, se shumë e vështirë të lexohet, andaj do të mjaftohet me c-n e temës së kësaj folje. Dhe në momentin kur ne do të bëjmë urdhrorin, atëherë çfarë do të bëjmë? Do të veprohet sikurse më sipër. Së pari do të lihet jashtë, pra du do të fillohet p-ja me të madhe. Pastaj, tam pra do të lihet jashtë vetëm ajo çfarë morëm nga mbaresa st, që realisht tam në këtë rast do të marrim vetëm t-n, sepse kemi një nga katër shkronjat s-n, sc-tin, c-tin ose x-in si mbares të kësaj folje. Dhe shikojmë se si është ndërruar pra folja urdhërore putzen për njësin putz regelmäßig die Zähne, do të thotë pastroj regulisht dhëmbët, di Zähne, dhëmbët, pra numri shumës, dhe canë, di Zähne.